persona pjesë e grupit të trafikut të drogës së Gzim Çelës janë arrestuar me urdhë të SPAK në kuadër të operacionit Flak në Det. Emrat e tyre u zbuluan pas ekspertimit të telefonit të një ish oficeri policie. Kryeministri Rama apeloi për një mjedis dhe ujëra më të pastra gjatë vizitës në industrinë e ferrokrom në Elbasan, ai theksoi se këto dy çështje janë tepër të rëndësishme për zhvillimin e mëtejshëm të turizmit. Me rastin e ditës ndërkombëtare të punëtorëve në Tiranë u zhvilluan disa protesta me fokus të drejtat e punonjësve. Sindikata e arsimit kërkoi paga më të larta, por shumë qytetarë shfrytëzuan ditën e pushimit për të shëtitur nga liçeni. Shqipëria për të përditshme në spanjolle Gazeta del Turismo është destinacioni perfekt për pushimet paharrueshme, e shkruan se agjencitë të ndryshme kanë nisur përgatitjen e shumë paketave turistike drejt vendit tonë. Nisë zbatimi i marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Kosovës sipas të cilës qytetarët e dy vendeve do të kalojnë në kufi me procedura të përshpejtuara. Rregullat e reja do të jenë në fuqi për 9 muaj nga 4 muaj që ishin më parë. Përshkallëzohen protestat për Palestinës në SBA, qindra oficer policie të New Yorkut hyn në kampusin e Universitetit të Kolumbias duke arrestuar studentët, shtëpia e bardhë dënoi protestat. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura. Tre persona, pjesë e grupit të trafikut të drogës së Gzim Çelës janë arrestuar me urdhër të SPAK në kuadër të operacionit Flak në Det. Emrat e tyre u zbuluan pas ekspertimit të telefonit të një ish oficeri policie dhe ky prangosur për të njëjtën çështje hetimore. Me vendim të gjykatës së posaçme janë arrestuar tre persona në kuadër të operacionit Flak në Det. Ata janë Alket Deda, Xenofor Bodo, Selami Lushkaj, të cilat u prangosën më datë 28 prill. Ata dy shoqë janë antarë të grupit kriminal që trafikon dhe drogë nga Turqia në Shqipëri dhe më pas në vendet e bashkimit të Europian. SPAK në njoftimin zyrtar thotë se janë kryer dhe kontrole banesës dhe subjekte tregtare. Burime për Klan News bëjmë dije se tre emrat e të dyshuarve kanë dalë nga akte ekspertimi i celularit të ish policit Arlind Ismailuka. Janë dokumentuar disa raste të trafikut të llojeve të drogave të ndryshme si kokainë, heroin dhe kanabis nga Turqi, Greqi, Kosovë dhe Itali. Sipas të njëjtave burime, ata kanë bashkëpunuar edhe me skafistin Arben Dalipaj, i cili është shpallur në kërkim për të njëjtën çështje. Dalipaj dyshohet se është skafisti që drejtoi gomonet për të bërë shkëmbimin e drogës në 15 gusht të 2023-shit. SPAK vijon hetime për të dokumentuar me prova përfshirjen edhe të personave të tjerë në këtë çështje. Në pranga për trafikimin e lëndëve narkotike kanë përfunduar dhe Gzim Çela, i njohur si baroni i drogës, i cili u arrestua pas më shumë se një dekade në Arrati. Në burg ndodhet edhe ish shefi i komisariatit të Krubinit, Dritan Meta, i cili shoqëronte me makinën e tij Gzim Çelën, që të mos arrestohej dhe disa persona të tjerë. Në muajin gusht të vitit 2023, kur finalizua e faza e para operacionit Flak në Del, policia ndërhyri bashkë me Guardia di Finanza duke sekuestruar 23 kg kokainë, 2 pistoleta, municion luftarak, një sasi të madhe parash në valuta të ndryshme dhe 25 celular. Shkëmbimi i drogës do të bëjë në Det të hapur, pasi pikasën policinë trafikantët i vunë flakën velirës me emrin Ilua dhe tentuan të largoheshin me një varg, por u arrestuan. Gjykata e Lezhës ka lënë në burg drejtorin e Inspektoratit të Mbrojtjes të Territorit në Kurbin, ndërsa në fuqi ka lënë dhe masën arrest në shtëpi për ish drejtorin e IKMT-s Lezhë. Së bashku me tre inspektor të këtij institucioni, ata akuzohen se lejuan ndërtimin pa leje të një objekti në pronësi të Gzim Çelës. Gjykata e Lezhës rikonfirmoi masën e sigurisë të arrestit në burg për drejtorin e Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit në Kurbin, Jetmir Mzhika, dhe të pezullimit nga detyra për tre inspektorët, Rivelioni Ismalaj, Shan Preçi dhe Artur Perdoda. Gjyqtarja Englantina Bibaj gjithashtu lanë në arrest në shtëpi ish drejtorin e IKMT-s Flori Gjini. Togat e Zeza pranuan kërkesën e prokurorit Sabri Kastrati. Tre inspektorët kishin kërkuar nga gjykata rikthimin e detyrë, por trupa gjykuese nuk pranoi kërkesën e tyre pasi ndodhen nën akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ngritja e akuzës ndaj të pestëve erdhi pas një hetimi 6 mujor të prokurorisë së Lezhës, ku u zbulua se zyrtarët kishin lejuar ndërtimin e një objekti pa leje në patok në pronësi të Gzim Çelës. Ndërtesa është vendosur në sekuestro preventive nga gjykata e Lezhës.
Policia e Tiranës ka proceduar penalisht në gjendje të lirë tre protestues, të cilët morën pjesë në tubimin para Bashkisë Tiranë ditën e martë, ndërsa janë shpallur në kërkim disa të tjerë. Ata akuzohen për veprat penale prishje e qetësisë publike dhe kundërshtimi i punonjësit të policisë së rendit publik. Edhe në protestën e dieshme para Bashkisë u hodhën tymuese dhe lënd pirotehnike duke rrezikuar jetën e punonjësve të policisë. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi nuk pranoi të komentoj paraqitjen e kryebashkiakut Veliaj në SPAK. Ai tha se socialistët kanë dhënë kontributin e tyre për ngritjen e SPAK për t'i dhënë fund pa ndëshkueshmërisë. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi nuk e ka komentuar paraqitjen e kryebashkiakut të Tiranës Arjon Veliaj në SPAK ditën e martë, ku qëndroi për rreth 7 orë. Nga Shkodra ku zhvilloi një takim me socialistët në kuadër të antarësimeve të reja, Klosi tha se Partia Socialiste ka vendosur që të mos komentojë veprimet e drejtësisë së re, ndërsa shprehu mbështetje për punën në SPAK. Ne kemi marrë tashmë një vendim për mos komentuar asnjë veprim të drejtësisë së re. S'kemi asnjë shqetësim përsa i përket asaj çfarë qytetarët duan në fakt në vendin tonë, që të ketë një drejtësi e cila parimin e parë ka pandyshkueshmërinë. Ndonse palët politike vjojnë diskutime në grupin e dialogut. Klosi akuzoi opozitën se nuk ka vullnet politik për të finalizuar reformën zgjedhore. Mungesa e vullnetit nga krahu i opozitës na la në një situatë e cila tashmë i është drejtuar parlamentit dhe besoj fort që parlamenti do të ketë vullnetin me 84 vota për të realizuar disa problematika që kanë të bëjnë me reformën zgjedhore. Mungesa e opozitës shumë gjatë në atë komision na bëri të pamundur të gjenim diskutim, negocime dhe vendimarrje në komision. Ai thotë se Partia Socialiste ka nisur tashmë punën për të fituar një mandat të katërt në zgjedhjet e vitit 2025 me një fitore me rezultat më të lartë se në vitin 2021. Jemi vetëm një vit nga dita e zgjedhjeve të vitit 2025, shumë pak kohë për një forcë politike që kërkon të marrë mandatin e katërt dhe për një forcë politike e cila kërkon të fitojë përsëri, ashtu siç fituam në zgjedhjet e fundit lokale, kudo në Shqipëri. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste u shprej kënaqur me ndarësimet e reja në qarkun e Shkodrës, ndërsa theksoi se synimi është përfshirja sa më shumë me të rinjve në strukturat e partisë. Më i fort dhe më i vendosur se kur për ta çuar Tiranën përpara, kështu tha kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë një aktiviteti në liqenin e Farkës për mbylljen e sezonit të mbjelljeve, duke kritikuar protestën e opozitës. Ai tha se godina nuk përfaqëson bashkinë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj u shpreh se është më i vendosur dhe më energjik se kur për ta çuar Tiranën përpara. Nga liqeni i Farkës, në aktivitetin për mbylljen e sezonit të gjelbërimit, Veliaj tha se ata që godasin duan të përfitojnë. Për gjithë ata që vjellin vrerë non-stop nëpër televizion e Bashkinë e Tiranës, nuk e kanë me ju. Se e shijojnë lezetin që ju shtrit vlera pronës, ju shtrit vlera shtëpisë. E kanë me mua se duke rënë kryetarit të bashkisë kapin dhe i vil tjetër, duke rënë kryetarit bashkisë kapin edhe një zarf tjetër, duke rënë kryetarit bashkisë mendojnë që do dorëzohem dhe do lodhem dhe do të ndërpres këtë kontribut. Jam më i fort, jam më i vendosur, jam më energjik se kur që këtë qytet ta çojmë përpara. Kryebashkiaku komentoi edhe protestën e opozitës, duke thënë se godina nuk përfaqëson bashkinë. Bashkia janë njerëzit, bashkia janë punëtorët, bashkia janë projektet, bashkia është ky komunitet që i ka dhënë dashuri, i ka dhënë cilësi dhe i ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Këta janë bashkia. Nuk është një ndërtesë, futu ndërtesë, po çfarë do bësh? Imagjinoni të futet mulnoka ndërtesë, çfarë do bëj? S'ka drejtu në njerë shtetë, s'ka bërë në njerë prokopi. Imaginoni të futet Çuni Fariut, Goca Saliut. Futuni, është një ndërtesë, po nuk është ndërtesa institucioni. Si pas Veliajt, Bashkia e Tiranës ka mbil 104.000 pemë të reja gjatë sezonit të mbjelljeve të tor-pril.
Presidenti Bajram Begaj ka nisur turin e dytë të takimeve në rajonin e Kalabris nga Civita, kreu i shtetit u prit me ceremoni zyrtare në institucionin e këshillit komunal, ku dhe diskutoj për mundësinë e forcimit të marrëdhënieve mes rajonit Kalabris dhe vendit tonë. Gjatë vizitës, presidenti vlerësoi marrëdhëniet Shqipëri-Itali duke thënë se ashtu si arbëreshët, Italia hapi dyert edhe për shqiptarët në vitet 90. Begaj tekstoi se arbëreshët kanë dhënë një kontribut të rëndësishëm për kombin shqiptar dhe se janë shembull i rrall i ruajtjes e identitetit, historisë dhe gjuhës. Kryeministri Edi Rama zhvilloi një vizitë në industrinë e Elbasan, nga ku bëri apel për një mjedis dhe ujëra më të pastër. Kreu qeverisë cilësoi të rëndësishme për zhvillimin e mëtejshëm të turizmit. Rritja e cilësisë së mjedisit do të jetë një prioritet për qeverinë shqiptare, kështu garantoi kryeministri Edi Rama gjatë një aktiviteti në industrinë e ferokromit në Elbasan, tekse drejtoi një apel edhe kundrejt sektorit të turizmit. Një angazhim përgjithshëm të sipërmarrjeve hoteliere për të garantuar përpunimin dhe filtrimin e ujërave të ndotur dhe për të ndalur atë terrorizëm ekologjik që ka karakterizuar për shumë vite zhvillimin e turizmit. Kryeqeverisë garantoi një fazë të re suksesi në turizëm gjatë këtij sezoni, edhe si rezultat i masave të marra ndaj sipërmarrjeve. Ky do të jetë sezoni më i pastër për ujërat larës. Sigurisht nuk pretendojmë se nuk do të ketë akoma defekte, por pas një diskutim me vendosjen një mase drastike për të gjithë sipërmarrësit, sipërmarrjet në fushën e hotelerisë dhe të industrisë mikpritjes, po shikojmë rezultate që na bindin se sezoni i ardhshëm do të jetë perfekt. Zëvendës kryeministja Belinda Balluku vendosi theksin tek nevoja për të tërhequr investitor të huaj nëpërmjet përpjekjeve për të studiuar thellësisht tokën tonë. Vitet e fundit kemi parë një tërheqje të investitorëve të huaj, siç është rasti në fjalë, për të investuar në sektorin e nxjerrjes minerare po dhe atë të përpunimit. Pasi viti 2022 shënoi një epokë të re për Europën, atëre kur agresioni i Rusisë në Ukrainë tregoi një herë mirë që pavarësia energjetike është thelbësore. Zëvendës kryeministja Balluku ndër të tjera tha se ngritja e kapaciteteve njerëzore në industrinë minerare është parësore. Me rastin e 1 maj, ditës ndërkombëtare të punëtorëve në Tiranë, zhvilluan disa protesta me fokus të drejtat e punonjësve, mësuesit, kërkuan dyfishim të pagave, investime si dhe rritjen e buxhetit të arsimit. Dita ndërkombëtare e punëtorëve i ka gjetur sindikatat e arsimtarëve në protest për të kërkuar paga më të larta, cilësi dhe investim në arsim dhe përmirësim të kushteve të punës. Ata kanë marshuar nga Muzeu Kombëtar në drejtim të Ministrisë së Arsimit. Arsimtarët kanë paralajmëruar edhe grevë të pjesëshme nëse zëri i tyre nuk dëgjohet, ndërkohë që thonë se pa paga dinjitoze nuk mund të ketë arsim cilësor. Nuk ka asnjë rrugë tjetër, zoti kryeministër. Nuk ka asnjë rrugë tjetër, zonja ministre e arsimit, përveç se rritjes dyfishimit të pagave të arsimit për ta bërë profesionin e mësuesit një profesion të dëshiruar për të rinë. Me këto paga kaq të ulta, asnjë student, asnjë gjimnazist nuk mund të jetë dashamirës karçi profesionit të mësuesit, gjatë që ka qenë në rënien e numrit të studentëve në të gjitha degët e mësuesisë, sidomos në qytetin e Shkodrës, ku është një nga universitetet ku mësuesia ka qenë diga kryesore. Reduktimin e nxënësve nëpër klasa. Jemi konshient që kemi klasa të mbipopulluara dhe vështirësia e punës të mësuesit është e tejskajshme. Përmirësimi i cilësisë së teksteve mësimore,
sidomos i teksteve që janë të përkthyera, që janë tekste shkencore. Jemi të lodhur, jemi shumë të lodhur nga premtime boshe. Veç mësuesve, protest me rastin e ditës ndërkombëtare të punëtorve u zhvillua dhe nga Unioni Sindikatave të Shqipërisë dhe Koalicioni për të drejtat në punë, të cilët marshuan nga sheshi Skënderbej drejt kryeministrisë. Dita ndërkombëtare punojësve i ka gjetur sindikatat e punojësve në Shqipëri në protest. Ata kanë kërkuar rritje të pagave, dinjitet në punë, por dhe një përllogaritje të minimumit jetik, i cili mungon prej vitesh në Shqipëri. Në këtë ditë edhe ish minatorët kërkuan miratimin e statusit të minatorit. Ne po kërkojmë mos ketë pension minatori 954.000 lekë. Aktualisht sa është pensioni juaj si minatori? Pensioni është tepër gjë kërak. Unë marr sot me 16 vite 7 muaj mirë. Gjithsej mbi 40 vite punë, unë marr 22.200 lekë. Me rastin e ditës ndërkombëtare të punëtorve, edhe Konfederata e Sindikatave zhvilloi një protestë në rrugën e Rinasit me sloganin Mos u largoni, atdhe u ka nevojë për ju. Me synim sensibilizimin e të rinjve që të mos largohen nga vendi. Por për shumë qytetar, 1 maj festohet kjo edhe për shkak se është festë zyrtare, shumë prej tyre zgjodhën të shëtisnin në parkun e liçenit artificial në Tiranë. Nëse 1 maj për shumë qytetarë nën kupton protest, për shumë të tjerë është thjesht një ditë relaksi dhe feste. Kjo evidentohet më së miri tek parku i liçenit artificial në kryeqytet, i cili ishte i mbi populluar nga grup mosha të ndryshme, por që dominonin të veçlit. Dikush kishte zgjedhur të bënte një shëtitje me familjen, të tjerë të pedalonin në këtë ditë të bukur maji. Ndërsa të tjerë në këtë ditë pushimi zyrtare ishin ulur për të konsumuar një kafe me miqet e afërm buz liçenit. E nëse 1 maj është ditë proteste apo feste, kjo vjet re nga reagimi qytetarve, të cilët nuk din t'i japin një përgjigje të saktë. 1 maj fest apo protest? 1 maj fest apo protest sipas jush? 1 maj fest apo protest sipas jush? Presidenti i Konfederatës i Peshkvënore të Shqipërisë, Dom Gjergjmeta, në ditën e punëtorëve bëri thirrje për më shumë vëmendje, kushte pune dinjitoze dhe mbi të gjitha sa më shumë siguri. Jo abuzimit dhe diskriminimit në vendin e punës, duhet më shumë vëmendje dhe guxim në këtë drejtim nga ana e të gjithëve. Këto janë pjesë e mesazhit të presidentit të Konferencës i Peshkvënore të Shqipërisë, një herësh edhe i peshkvi i dioqezës Rreshen, Dom Gjergjmeta, në ditën e punëtorve. Më në brendësi të mesazhit të tij, Dom Gjergjmeta nënvizon se puna në radhë të parë fisnikëron njeriun, i jep atij dinjitetin dhe i sjell familjes dhe individit të ardhurat për një testë dinjitetshme. Ajo nuk mund të jetë vetëm një mjet fitimi i punëdhënësit, por mbi të gjitha një instrument që bën më të mirë shoqërinë. Nderim dhe respekt për të gjithë ata që punojnë e fitojnë me djersë dhe me mund duke u garantuar familjeve të tyre dinjitetin e një jete të qetë, po ashtu edhe për ata punëdhënës që respektojnë dinjitetin e punëtorve e punëtoreve të tyre, duke i paguar sipas standardeve. Dom Gjergjmeta mëtej sjell në vëmendje edhe shfrytëzimin në vendin e punës apo edhe mungesën e sigurisë. Në ditën e punëtorve, mendimi ynë është edhe për viktimat e bardha që gjenë vdekje në vendin e punës nga mungesa e parametrave të sigurisë. Po ashtu, ata punëtorë që shfrytëzohen janë të nënpaguar ose punojnë me orare kushte që nuk respektojnë dinjitetin e punëtorit, diskriminojnë apo nuk u jepet vendi merituar i punës. Në mënyrë të veçantë, gratë dhe nënat që janë shpesh viktimat abuzimit në vendin e punës, të përçmimit apo diskriminimit. Presidenti i Konferencës i Peshkvënore të Shqipërisë, Dom Gjergjmeta, në ditën e Shën Jozefit Punëtor, thekson se kisha shpreh nderimin e saj dhe lutet për çdo njeri që punën e ka instrumentin kryesor të mbajtjes së familjes dhe të jetesës së saj. Kategoritë në nevojë nëpërmjet politikave sociale që synojnë integrimin e shoqëri dhe punësimin e tyre do të jenë në vëmendje të qeverisë. Kështu u shpreh ministri Alban Akoçiu gjatë një takimi me përfituesit e ndihmës ekonomike në ditën e punëtorëve. Në ditën ndërkombëtare të punëtorve, ministri e Shëndetësisë Alban Akoçiu gjatë një takimi me përfitues të ndihmës ekonomike dhe aftësisë së kufizuar, nënvizoi se mbështetja ndaj tyre do të vijojë. Programet e ndihmës ekonomike kanë një qasje të qartë dhe janë të orientuara nga dëshira për të integruar plotësisht të gjithë individët e saj. Këto programe tashmë bëjnë një dallim nga e shkuar. Kemi krijuar në total 120.000 profile të individëve në moshë aktive pune dhe që janë pjesë e ndihmës ekonomike.
Janë krijuar plane tip për mbështetjen specifike individuale të këtyre individëve, si dhe janë krijuar pothuajse 20.000 skeda me profile nga shërbimi social shtetëror. Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apeloi për ndjekjen e trajnimeve profesionale, duke qenë se shërbejnë si rruga e duhur për punësimin. Do të mund të jepni model. Në shumë kryeqendra të Evropës, por jo vetëm, në 1 maj protestohet. Në Turqi policia ka arrestuar disa qytetarë që planifikonin të protestonin për kushte më të mira dhe rritje pagash. Mira punëtorë mblodhën në qendër të Seulit duke organizuar një protestë paqësore me rastin e ditës së 1 majit për të kritikuar politikat e qeverisë, si dhe për të kërkuar përmirësimin e kushteve të punës. Që kur Yüksün Yeol mori detyrën, të drejtat e punëtorëve nuk janë respektuar. 140 vjet më parë, kërkesa për një ditë pune tetorshe shënoi piknisjen për punëtorët. Megjithatë, administrata Yoon planifikon të zbatojë orë më të gjata pune deri në 69 orë, duke u hequr të drejtat e punëtorëve. Punëtorët koreano-jugorë mbanin pankarta të ndryshme ku kërkonin që presidenti të largohej dhe të rishikonte ligjet e punës. Në këtë protest morën pjesë rreth 20.000 punëtorë. Ndërkohë në Turqi, policët arrestuan protestuesit që përpiqeshin të marshonin drejt sheshit Taksim në Stamboll. Historikisht qytetarët kanë mbajtur protesta në këtë shesh me rastin e ditës së 1 majit, por të gjitha demonstratat në shesh janë ndaluar gjatë viteve të fundit. Presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan u shpreh të martën se asnjë protestë në sheshin Taksim nuk do të lejohet ditën e punëtorëve, derisa qindra policë bllokuan të gjitha rrugët që të çonin në shesh. Shqipëria, për të përditshme spanjolle Gazeta del Turismo, është destinacioni perfekt për pushime të paharrueshme. Kjo media shkruan se agjencitë të ndryshme kanë nisur përgatitjen e shumë paketave turistike drejt vendit tonë. Me ardhjen e verës, shumë agjenci turistike në Spanjë kanë nisur të përgatisin paketa të ndryshme turistike me destinacion Shqipërinë, një vend që fshet disa nga sekretet më të ruajtura në Europë. E përditshmja spanjolle Gazeta del Turismo shkruan se stina e verës është sezoni perfekt për të eksploruar vendin tonë. Eksplorimi i bukurive shqiptare mund të nisë me Tiranën, ku dhjetarët do të jenë në gjendje të eksplorojnë Muzeun Kombëtar të Historisë, të admirojnë arkitekturën e periudhës komuniste, si dhe të shijojnë jetën e gjallë të natës në kryeqytet. Por për te Tiranë, udhëtarët do të mund të zbulojnë edhe qytetin bregdetar të Durrësit. Qyteti plot histori mund të zbulohet duke ecur deri në amfiteatrin e Tir Romak, si dhe shëtitoren. Për ta përmbyllur, turi përfshin një udhëtim të fundit nga Radima në Vlorë. Plazhet e pastra kristal dhe gjërat e fshehura ofrojnë një mjedis ideal për të shijuar kuzhinën lokale buzdetit, teksa turistët zbulojnë anën më pak të njohur të Shqipërisë. Turistët spanjoll mund të përjetojnë një verë plot përvoja të reja në këtë destinacion të ri turistik dhe tërheqës që mbetet ende një nga xhepahiret e fundit të fshehura në Europë. Nisë zbatimi marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Kosovës, sipas së cilës qytetarët e dy vendeve do të kalojnë në kufi me procedura të përshpejtuara. Rregullat e reja do të jenë në fuqi për 9 muaj nga 4 muaj që ishin më parë. Qytetarët e Shqipërisë dhe Kosovës që nga kjo e mërkurë do të kalojnë lirshëm përmes pikave kufitare të përbashkëta me procedura të përshpejtuara përgjatë 9 muajve të vitit, si dhe në fundjava dhe rastet e festave. Deri tani kjo periudhë e lehtësimit të lëvizjes së lirë ishte vetëm për 4 muajt e verës. Ndërkohë, më 12 prill ka hyrë në fuqi marrëveshja për lëvizjen e lirë në zonën ndërkufitare mes Shqipërisë dhe Kosovës në 26 vend kalime të ndryshme. Mbi 200.000 shqiptarë të Kosovës dhe Shqipërisë që banojnë në zonat deri në 30 km nga kufiri tokësor kanë të drejtë të kalojnë lirshëm dhe të qëndrojnë në zonën kufitare për arsye sociale, kulturore dhe familjare. Qytetarët që kanë zgjedhur të udhtojnë në drejtim të territorit të dy shteteve theksojnë se zbatimi kësaj marrëveshje lehtëson ndjeshëm kalimet kufitare. Ndërkohë që në orët e para të ditës, pika doganore e Morinës është përballur me një fluks të madh udhëtarësh nga Kosova, të cilët kanë udhëtuar drejt Shqipërisë për të festuar 1 majin, si dhe për të kaluar disa ditë pushimi pranë detit. Vetëm në orët e para të ditës së sotme nga Kosova kanë hyrë në Shqipëri rreth 5000 shtetas, si dhe 3000 mjete të vogla dhe 10 autobus.
Sekretari i shtetit Antony Blinken gjatë vizitës në Izrael kërkoj që të arrijet sa më shpejt marrëveshje e armë pushimit me Hamas. Protestuesit i bën thirrje diplomatit Amerikan që të ngrejë si shqetësim këthimin e pengjeve. Në turin e tij në lindjen e mesme, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken u takua me liderët izraelitë, ndërsa u shpreh se nuk duhet të ketë asnjë vullnetë dhe asnjë justifikim në arritjen e një marrëveshje për armë pushim. Ne jemi të vendosur të arrijmë një armë pushim që synon të sjellë pengjet në shtëpi dhe vetmi arsye që kjo nuk do të arrihet është për shkak të Hamasit, tha Blinken. Sekretari amerikan përshëndeti familjet e pengjeve izraelit të mbajtur në Gaza, të cilët po protestonin jashtë godinës ku mbajti takimin me presidentin izraelit, Isaac Herzog, duke u thënë atyre se lirimi i të dashurve të tyre është gjithçka që po përpiqen të bëjnë. Duke brohuritur, protestuesit mbani në duar slogane me sos, shtetet e bashkuara, vetëm ju mund të shpëtoni ata, dhe ne, Blinken, kemi shumë besim dhe këty, sillini ata tek ne në shtëpi. Takimi i Blinken me Herzogun ishte i pari në një seri takimesh me udhëheqësit e Izraelit, ku diskutua çështja e ndihmave për të cilën sekretari amerikan u shpreh se ka një përparim të shtimit të ndihmës në Gaza, edhe pse duhet bërë akoma dhe më shumë punë. Ai u takua gjithashtu edhe me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, të dy diskutuan përpjekjet e armëpushimit dhe Blinken përsëriti qëndrimin e SHBA-s për Rafah, sipas dhënësit të Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller. Zyrtarët amerikanë thonë se shpresojnë se një armëpushim i përkohshëm do të çonte në një armëpushim të përhershëm. Pavarësisht nëse kjo marrëveshje armëpushimi arrihet, kryeministri Benjamin Netanyahu është zotuar se do të planifikojë sulmin e madh në Rafah, në Gazën Jugore, ku shumë njerëz janë strehuar. Bisedimet kanë ngjecur për muaj të tërë dhe zyrtarët izraelitë kanë rënë dakord të ulin kërkesat e tyre. Tani ata apo i kërkojnë Hamasit të lirojë 33 civil, gra, të moshuar dhe ata që kanë nevojë për kujdes urgjent mjekësor. Administrata Biden ka bërë të ditur se një ofensive tillë në Rafah nuk duhet të nisë pa masa mbrojtëse për civilët. Zyrtarët amerikanë kanë kërkuar Izraelit që të bëjë operacione të shënjestruara vetëm ndaj udhëheqësve dhe luftëtarëve të Hamasit në Rafah dhe jo ndaj civilëve, kur zyrtarët izraelitë thonë se Hamasi ka ende 4 batalione. Përshkallëzohen protestat pro-Palestinës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qindra oficer policie të qytetit të New Yorkut hynë në kampusin e Universitetit të Columbia's duke arrestuar studentët. Shtëpia e Bard dënoi këto protesta. Policia e New Yorkut arrestoi 10 demonstrues pro-palestinez në kampusin e Universitetit Columbia dhe hoqën një prej kampeve që ishin vendosur aty. Bastisja nisi kur protestuesit thyen xhamën dhe shkatruan ambientet e brendshme të universitetit. Menjëherë pasi policia hyri brenda, presidentja e Universitetit Columbia, Minush Shafik, i kërkoi policisë të qëndronte në kampus deri në datën 17 maj për të ruajtur rendin dhe për të siguruar që kampet nuk do të rivendoseshin. Ne do ta pastrojmë këtë rrëmuj, ishte thirrja e forcave të policisë ndërsa marshuan deri në hyrjen e bllokuar të ndërtesës, ndërsa 10 oficerë të tjerë lëvizën në kampin kryesor ku po mbahej protesta. Studentët të cilët qëndronin jashtë universitetit brohurisnin, turp, turp, më pas autoritetet hoqën flamurin palestinez në kolegjin e qytetit të New Yorkut dhe zëvëndësuan atë me flamurin Amerikan. Universiteti Columbia autorizoi bastisjen pasi demonstruesit kundërshtuan një afat kohor për të shpërndar. Pasi salla u pushtua, u vandalizua dhe u bllokua në mbetën pas zgjidhjeje, tha universiteti në një deklaratë. Protestuesit për disa javësh kanë bërë thirrje që universitetet të heqin dorë nga çdo investim lidhur me Izraelin, të jenë transparent me lidhjet e tij financiare dhe vendi të sigurojë amnisti nga çdo mas disiplinore për të gjithë studentët që marrin pjesë në mitingje. Ndërkaq, në Universitetin e Floridës Jugore në Tampa, policia hodhi gaz lëcielës ndaj studentëve që ngritën një kamp dhe arrestuan 2 persona. 16 persona u arrestuan gjithashtu edhe në Universitetin e New Mexico's, pasi policia largoi me forcë protestuesit pro-palestinez që pushtuan ndërtesën e Unionit Studentor të Kolegjit. Presidenti amerikan Joe Biden u shpreh se demonstratat duhet të jenë paqësore, por marrja me forcë ndërtesave nuk është paqësore, por një qasje e gabuar. Më shumë se 1000 protestues janë arrestuar gjatë 2 javëve të fundit në disa shtete amerikane, duke përfshirë Texasin, Utah, Virginia, Karolinën e Veriut, New Mexico, Connecticut, Louisiana, Kalifornin, si dhe New Jersey, disa pas konfrontimeve me policinë. Kampuset në disa kolegje amerikane janë bërë pika qendrore e debatit të vendit mbi luftën në Gaza dhe mbështetjen e SHBA-s për Izraelin, si dhe frikën se antisemitizmi po i vënë në rrezik studentët hebrejnë. Sulmet e vazhdueshme ndaj dëshmitarëve detyruan një gjykatës të gjobis Donald Trump me $9,000 nëse ish presidenti. Përsërit shkilit ish ai dhe mund të burgoset.
Ish presidenti amerikan Donald Trump është gjobitur me 9000 dollar pasi në disa raste ka sulmuar dëshmitarët. Gjykatësi Juan Merchan vendosi se Trump shkeli urdhrin e gjykatës që e ndalon të sulmojë dëshmitarët e mundshëm, duke i bërë thirrje atij të ndalojë të bëjë deklarata publike për dëshmitarët, anëtarët e juristëve dhe të tjerë të lidhur me çështjen. Nëse përsëritet shkelja e urdhrit, paralajmëroi gjykatësi, ai mund të burgoset. Prokurorët kishin pretenduar për 10 shkelje, por ish presidenti amerikan ka pohuar se ai po ushtron të drejtën e lirisë së fjalës. Por vendimi i gjykatësit të nxjerrë në pas se Trump është i pandehur në një çështje kriminale që mund të nënshtrohet realitetit të ashpër të procedurës gjyqësore. Kërcënimi i arsyeshëm nga gjykatësi për të burgosur një ish president amerikan sinjalizon rritjen e pasigurisë ligjore ndaj Trump për shkak të sjelljes së tij gjatë pjesës së mbetur të gjyqit. Ky urdhër i gjykatësit është shkretësisht jo kushtetues, tha Trump pas përfundimit të seancës, ku dëshmoi një avokat i Hollywoodit i cili ndërmjetësoi dy marrëveshje pagesash. Vendimi në New York vjen në javën e dytë të gjyqit ndaj Trump, nën akuza se ka paguar para për të blerë heshtjen. Akuza pretendon se pagesat u bën për modelin e revistës Playboy, Karen McDougal, e cila shiti historinë e saj për lidhje intime me Trump, si dhe aktorin e filmave për të rritur Stormy Daniels, e cila gjithashtu pretendon për një takim intim me ish-presidentin amerikan, por ky i fundit i ka hedhur poshtë akuzat dhe thotë se të gjitha pretendimet janë gënjeshtra. Irlanda planifikon të rifilloj dërgimin e azil kërkuesve në Britaninë e Madhe pas mos marveshjeve në rritje lidhur me qështjen e emigrantëve. Kryeministri irlandez i ka kërkuar Londrës të respektoj marveshjen e vitit 2020 të nënshkruar mes dy vendeve. Qeveria e Irlandës planifikon të miratojë një legjislacion deri në fund të majit që do t'i lejojë autoritetet të rifillojnë dërgimin azil kërkuesve në Mbretërinë e Bashkuar. Gjykata e lartë irlandeze vendosi muajin e kaluar se Irlanda nuk mund të kthente mbrapsht personat që mbërrin nga Britania e Madhe për të kërkuar azil, sepse qeveria nuk ishte përcaktuar ende se ata mund të rrezikoheshin me kthimin e tyre. Pas mos marrëveshjeve në rritje midis Londrës dhe Dublinit lidhur me këtë çështje, kryeministri Simon Harris përcaktoi planet që Ministria e Drejtësisë Helen McCandy të kapërcej vendimin e gjykatës së lartë dhe i kërkoi Londrës të respektojë një marrëveshje të vitit 2020 që lejon azil kërkuesit të kthehen në Britaninë e Madhe. Ministra e Drejtësisë Helen McCandy bëri të ditur se Irlanda nuk ishte kthyer askënd në Mbretërinë e Bashkuar sipas marrëveshjes së vitit 2020, sepse ajo ishte pezulluar gjatë pandemisë së COVID-19 dhe më pas u përball me një sfidë ligjore. Emigracioni është një çështje e ndjeshme politike në Irlandë, ku kërkesat për azil janë rritur ndjeshëm. Planet e kryeministrit Rishi Sunak për të dërguar emigrantë të palishëm në Ruandë, pa pasur mundësinë për të kërkuar azil në Britaninë e Madhe, kanë gjallur shqetësime tek Irlanda, sepse ajo ka një kufi toksor me Britaninë e Madhe. Pala irlandeze bën me dije se 80% e azil kërkuesve të fundit kanë ardhur nga Irlanda e Veriut, pas skemës së Ruandës, pasi emigrantët e jashtëligjshëm kanë frikë se do të dërgohen në vendin afrikan. Përshkallëzohen protestat në Tbilisi të Gjergjisë kundër projekt ligjit për agjendët e huaj. Policia përdori gaz lëcielës dhe ujë për të shpërndarë qytetarët që humblodhen para parlamentit. Projekt ligji për agjendët e huaj kanë nxjerrë në rrugët e Gjergjisë qytetarët të cilët e kundërshtojnë atë. Efektivët e policisë përdorën ujë dhe gaz lotësielës për të shpërndar protestuesit, të cilët ishin mbledhur jashtë parlamentit të martën vonë dhe në orët e para të së mërkurës. Pasi u shpërndan nga parlamenti, rreth 2000 protestues vazhduan të bllokojnë rrugën kryesore të kryeqytetit, duke e bllokuar atë me tavolina kafenesh dhe kosha plerash. Më herët, efektivët e policisë u konfrontuan fizikisht me protestuesit, që po përpiqeshin të pengonin deputetët të dilin nga hyrja e pasme e parlamentit. Projekt ligji ka rritur përçarjet në vendin e Kaukazit Jugor, ku opozita, shoqëria civile, personazhe të famshëm, por edhe presidenti kritikojnë partinë në pushtet, Ëndra Gjorgjane. Propozimi, ashtu quajtur ligji për agjentët e huaj, ashpërson rregullat për mediat dhe organizatat që marrin financime të huaja. Opozita e ka cilësuar atë ligj rus, duke e krahasuar atë me një ligj të ngjashëm që përdoret në Rusi, të cilin Kremlini e ka përdorur për të goditur disidentët. Është shtyrë vendimi për transferimin në një qeli normale të përdhunuesit austriak Josef Fritz, 89 vjeçari, u bë një orë në vitin 2008, kur u zbulua se kishte mbajtur për 24 vite në një bodrum vajzën e tij, të cilën e kishte përdhunuar sistematikisht duke bërë dhe 7 fëmijë me të.
Një gjykatë në Austri ka shtyrë deri në javën e ardhshme një vendim nëse krimineli më famkeq Josef Fritz mund të transferohet nga një njësi psikiatrike në një qeli të rregullt burgu. Një transferim në burg mund t'i hap rrugën lirimit të tij me kusht. Në Austri të dënuarit me burgim të përjetshëm mund të kërkojnë lirim me kusht pas kryerjes së dënimit me 15 vjet, dhe sipas këtij ligji Fritz ka të drejtë të lirohet me kusht këtë vit. Josef Fritz, i cili tani ka ndryshuar emrin për dhunoj vajzën e tij teksa e mbajti rrobat për 24 vite me radhasi, duke u bërë baba i 7 fëmijëve të saj, një bodrum që ai ndërtoi në shtëpinë ku ai jetonte. Rasti tërhoqi vëmendjen e mediave ndërkombëtare kur doli në dritë në vitin 2008. Fritz ka qenë në një burg për të dënuar me shërgullime psikologjike që nga dënimi i tij në vitin 2009 për incest, për dënim, skllavërim, detyrim dhe vrasje nga neglizhimi të djalit të tij të porsalindur. Fritz, i cilësuar si përbindësh i Amsteten, sipas qytetit në të cilën jetonte, është bërë mishërimi së keqës në Austri dhe në mbar botën. UEFA do të rinxjerrë në shitje rreth 100.000 bileta për kampionatin Euro 2024, një pjesë e madhe e tyre u tërhoqën nga vendet që janë në konflikt. Ky është shansi i fundit për tifozët për të parë finalet e eventit. Me finalet e Euro 2024 që janë larg më pak se 50 ditë, UEFA do të nxjerrë në shitje mbi 100.000 bileta. Tifozët do të kenë mundësinë që t'i blejnë online duke nisur nga ora 11 e datës 2 maj. Biletat që janë në dispozicion do të përfshijnë biletat e ofruara për rishitje përmes platformës zyrtare të rishitjes në mars dhe muajin prill, biletat të vëna në dispozicion pas finalizimit të konfigurimeve të stadiumeve dhe një numër të konsiderueshëm biletash të tërhequra nga vendet në konflikt. Shitjet e minutës së fundit do të zhvillohen në bazë të prioritetit të aplikimit, derisa të shiten të gjitha biletat. Ky është shansi i fundit për tifozët që të blejnë bileta për të ndjekur ndeshjet Euro 2024 në stadium. Biletat pritet të shiten shumë shpejt, veçanërisht për ndeshjet me kërkesa të larta, siç janë ndeshjet që përfshin vendin pritës, Gjermaninë ose vetë finalen. Biletat nisin nga 30 euro në fazën e grupeve, deri në 1000 për finalen e madhe. Kjo mund të jetë mundësia e fundit për të patur një bilet për këtë turne të rëndësishëm që do të zhvillohet nga 14 qershori deri më 14 korrik në Gjermani. Vizitorët në muzeun e Luvrit do të kenë mundësinë që të shohin sërish pikturën e famshme Liria që udhëheq popullin, e cila i u nështrua një restaurimi 6 mujor, vepra kishte humbur ngjyrat për shkak të kalimit të viteve. Për gati 200 vite, kjo pikturë ka qenë simbol i Republikës Franceze. Piktura, Liria që udhëheq popullin, e cila përshkruan një grua e cila valvit një flamur tre ngjyrësh dhe udhëheq njerëzit e saj mbi trupat e të rënve gjatë revolucionit francez të vitit 1830, kishte humbur ngjyrat e saj origjinale për shkak të kalimit të viteve. Për këtë arsye, kjo vepër artistike ju nështrua një restaurimi 6 mujor, ndërhyrje se cilës ka përfunduar dhe është rikthyer sërish në muzeun e Luvrit. Et l'un des grands chefs-d'œuvre du Louvre, peut-être le deuxième plus célèbre après la Joconde. Kjo pikturë është nga kryeveprat e mëdha që gjenden në muzeun e Luvrit, ndoshta e dyta më e famshme pas Mona Lizës. Couche de vernis qui s'était oxydé, qui était devenue très très. Për shkak të viteve, piktura kishte humbur intensitetin e ngjyrave dhe detajet. Perdu à la fois l'intensité colorée. Muzeu i Luvrit ka kryer rreth 200 restaurime që nga viti 2015 duke përfshirë shumë vepra të njohura artistike. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare.